Janë dhe krepët. Shikoni si kam bërë. Një nga një. I kam vendosur në këtë mënyrë që mos të djersisin me njëra tjetrën. Që unë nesër mëngjes t'i kem të butë edhe nuk djersisin, shikoni janë akoma të nxehtë. Nuk e di se sa copë kanë dalë. Edhe shikoni. Shikoni sa të butë kanë dalë, shikoni. Shikoni sa të butë. Shikoni. Nga vaji i ullirit që unë i vendosa brenda, pak fare vaj ulliri, dhe shoh si kanë dalë. Shoh, janë të butë fare. Dhe kështu janë edhe nesër në mëngjes. I kam hedhur vezë, qumësht, miell, edhe vaj ulliri, kripë jo, se normal kripën pastaj jo, kur të mbushen me gjëra brenda. Kjo është e mirë tani ta mbush me nutellë, me banane, me gjëra. Nuk bëj shaka, nuk ha.